flasim për ndërmarrje të ndërmarrje të ka marrë uniformën ndërmarrje të që e një gjithë e Mesit. Jemi sot këtu për të lançuar domethënse e programeve të punësimit për këtë vit. Pesë fishim që na akordoi 21 vite më parë shkrua. Po kalojnë gati 20% për vitin 2015. Po kompani, i nderuar zoti kryeminist, ministri Veliaj, kryetari i bashkisë, gjithë është dyfishuar. Pra, mendje biznesi për të nxitur dhe stimuluar punonjësit e ri. E kam mbajtur fjalën që ato tatim që u rrit profesionistët dhe personat. Ndërkaq unë do doja të ftoja një gjem kohën, mundësinë dhe aftësinë. Përpara dy vitesh e filluam me një fond qesharak, kishte kapur as 1 milion dollar për 3 milion banor që ka Shqipëria. E katër fishuam, pastaj dy fishuam sërish, se sot jemi tek rreth 4.6 milion dollar për fondin e nxitjes punësimit. Dhe në të dyja rrethet që janë prekur nga përmbytjet, Fieri dhe Vlora, fondi shkon mbi 1 milion dollar. Praktikisht është mbi 20% e fondit për gjithë Shqipërinë vetëm në këto dy zona. Sot në fakt arsyeja pse ne u ndalëm këtu ishte përveç tjera është edhe fakti që në zonat e përmbytura kemi vënë dispozicion edhe një fond posaçëm për nxitjen e punësimit, i cili i vije në dispozicion bizneseve për të rritur punësimin dhe i vije në dispozicion atyre që kërkojnë punë për të punuar dhe për të jetuar me punë ndeshme. Kjo është qasja jonë që na bënd të mundur jo vetëm të shohim se si t'ja dalim kur na merë për para moti i tërbuar, por edhe se çfar duhet bëjmë kur del djeli dhe kur duhet menduar për të përballuar me sukses jo vetëm dëmet e drejtë për drejta të shkaktuara nga moti, por edhe plagë që kërkojnë një kurim të vazhdueshëm për të shëruar në kohë. Jan plagë hapura gjithandej për vite të tëra. Dhe një nga këto plagë më e madhja është ajo e papunësisë dhe e varfërisë bashkë. Vetëm në një vit, në vitin 2014, kemi shpërndar një fond nxitje të punësimit për 361 subjekte që kanë aplikuar dhe faktikisht vetëm nga ky fond punësimi janë përfshirë në punë dhe janë tërhequr nga zona e papunësisë 4.000 punëkërkues. Për këtë vit, fondi vënë dispozicion është dy fish i vitit shkuar. Dhe programet e nxitjes punësimit do zbatohen intensivisht, madje, siç e tha dhe drejtori i Shërbimit Kombëtar të Punësimit, nëse këto programe do të ezaurojnë me sukses në një kohë të shpejtë gjithë këtë fond që kemi vënë në dispozicion, ne përsëri do të vendosim fonde të tjera në dispozicion. Ajo që është e rëndësishme është që të gjithë kuptojnë se nuk është paraja në këtë rast problemi kryesor. Problemi kryesor është kultura e raportit mes shtetit, sipërmarrjes dhe punë kërkusve. Krijimi i një zinxhiri që duhet forcuar përmes aftësimit të sipërmarrjes për të bërë pjesë e këtyre aplikimeve dhe sigurisht edhe aftësimit të mëtejshëm të strukturave të shtetit për të përgjigjur në kohë reale dhe me cilësi ndaj këtyre kërkesave. Këtë vit ne synojmë
ta dyfishojmë shifrën e aplikuesve në 700 subjekte, nga 361 që ishin vitin shkuar, dhe synojmë të kalojmë një shifër prej 7000 të punësuarish të rinj vetëm nga fondi i nxitjes punësimit.